ndryva shumë mirë, shumë emocion dhe kalova shumë bukur. O moja gjëfrë në mikroje, palma një vale e tropoje. Kënga popullore me pëlqen dhe këndoj me bukur. Te kënga parë me pëlqen se kishte më shumë notat e lartë. Olti tha jo sepse nuk du të marri se mendin. Në thojza, po të lastuam që tani, donë? Por të parë dhe njërë vitin tjetër, do t'jap një jo. Unë nuk jam më ndemë, po di që këndoj shumë mirë. Hej, hej, ku qenësim, hoshke në Shqipti jam qungë. Mua më shumë më bështet familia, më qërë në përkushe dhe aktivitetet e ndryshme. Mua më përqenë kënga moderne, por popullore në këndoj me zemër. Komplimenti më i bukur është kur Anita më tha je shumë simpatik. Je shumë i mirë, je shumë simpatik. Në nga Malësia. Dobi? E dua djalin e vogël. Djalin e vogël
Ndërkohë tek sa djali vogël vjen, Fatmira Breçani mos e ki me ra të në të hajde pak tuti, hajde pak tuti. Maje pakat të shëndrimit tërë? Futi kishtë? A, është plot. Edhe duart aty ke brezit, tak? Duart ke brezit. Shëndrim. Hajde këtu. E disi duket. E do t'i ulti, qunin. Ore, e disi duket daj. Nuk të japim. Do shkosh pak të ulti? Ik. O zemë, ajde. Herdi, do fulloj me ty. E qa adhi kapa të jetë. E zëmë, se unë po jap jeshide. E zëmë. A të jetë e qulli vogët prapë të finalet? Vjen, vjen! Stop! Stop, një sekund. Djali, elementet e ti, do e muzikor, i ka të dyshim, në kuptimin, a i nuk është një këngëtar me 20 vjet zakonshëm. Por, a i e zotëron skenën, duke si buri mamë në këtë drejtim. Por, performanta që kishte bërë sot, ishte qudi e madhe, se dhe futbolit papritur në presim. Që nuk du me e zgjatë, po nuk di qatë. Se unë, unë në fakt du me... Hajde një një pak të ima për më mua, se ishte dhe ju shumë të bukura. Po më te për e bashkë për atë. Për atë qudi e vokë. Si ka e më quni? Dhe falim deret. Andi. Andi, e more një jeshile, Andi, bashkë me Renis. Fantastik. Doni ta digjojnë Vikenën, apo jeni gati? Ta digjojnë Vikenën, ta digjojnë Vikena. Jo, jo, do pushojnë njerë publiku. Që të qetësojnë dhe shtypja ndërka. Do pushojnë njerë publiku, të bëjmë gjykimet njerë. Okej, do flasun? Po. Gati jam. Renisi më knaqi sepse kishte ardhur ashtu si buri vogël. Tek figura e Renisit dallova shumë nga këto personalitetet përfaqësuese të muzikës së veriut, me të njëjtën gestur, me të njëjtat dhe gestikulacion dhe një dy tiket vogla që janë të kujdesshëm në trashëgim. I kanë, jo, jo, i ka imituar, ka marrë disa figura pashë imiton në një forma në një tjetër, më erdhi dhe me velinat. Vetëm modelin e flokëve nuk e ka si nga veriut. Erdi edhe me velinat, me të dy avajtat, që shënë fantastike. Performanca e plotë e Renisit, duhet gjykuar e plotë. Po, jam dakor. Sepse i kështë e sjell të kompletuar, një paket të plotë. Nuk mund të themi që zëri Renisit për inamin. Sa shumë plasin to. Sepse ka mundësi për më tepër, në base të rritet pak edhe më shumë. Por zjedhja që vje me Fatmira Breçanin, normalisht edhe që soli gjithë të hilaritet të bukur të plotë, unë jam shumë dakord që të vazhdojnë një shilet, le të rjedhin një shilet. Nga juria. A ka nuja të burime? Anita. Për zotin nuk ke mendoj finalën pa atmosferën që e sjellë Renisi. Jonida. E dua edhe unë Andi në finale. E do. Pa. Andi, se mos të bjene finale, Andi. Andi. Kështë bani Andi? Lodrat pak interveza që në zirë. Me qënë se një pyetje kam për ty. Ti pse i kje nga skena dhe dilje prapë? Ajo është e frustrata. Ajo është e frustrata. Ajo është e frustrata. Ajo është. Jo se do shtypi këtu. Andi shkon të kjo Nida. Afrojë për një gati e shtypi. Ollëti, do ulesh prapa, po? Jo, mund të vazhdete Andi, gjykimet s'ka probleme. Hajde, Andi, tani. Jo, me nuk e le Andi. Erës tjetër, a i morit kuqe nga unë, por kësa rrave për impenjimin, për gjithë atmosferën që soli, sepse në fund të fare, misionit tjërë për zbavitur shikuesit për momentin, nesër më pas njerëzit që do eftojnë në për evente, në për ceremoni të ndryshme. Nëse unë një ditë martohen, me një se do jetë se zbënd të dasma ime. Pa tjetër, pa tjetër. Bashma, Andi. Ti merë dhe falas, se thënë teta ori. U bom shok, do këndosh pa lik të dasma ime.
Dukesh i bindur. Ha pra ma. Jo, jo, lekët e tokës janë tujat. Po, lekët e tokës, ta ndit lekët e tokës. I ka pa i. Quna dhe gota, faleminderit. Jeni shumë të bukura jo të dyja, faleminderit se dhe ju e bëtë mundur që renisit të gjonte. Sukcese për në finale. Mjë pafshim, pa që mandi. Edhe kur del nga skena, del po me tjetër për fërë.